Rreth 46.000 maturant në të gjithë vendin kanë përfunduar këtë të premtë provimet e maturës shtetërore për vitin shkollor 2014-2015. Provimet me zgjedhje kanë qenë provimet e fundit që nënshtruan maturantët. Në Shkodër morën pjesë në këto provime 2450 maturant, të cilët përfunduan me sukses provimin e gjuhës së huaj me 23 maj, gjuhës së shqipe dhe letërsisë me 29 maj, provimin e matematikës me datë 9 qershor, ndërkësh këtë të premtë datës 19 qershor përfunduan edhe provimet me zgjedhje duke mbyllur kështu ciklin e provimeve të maturës për të përgatitur për llogaritjen e pikëve sipas formulës së përcaktuar nga Ministri i Arsimit dhe duke pretenduar për preferencat e tyre për arsimin e lartë. Deri më tani maturantët janë njohur me rezultatet e provimit të anglishtes dhe gjuhës së shqipe, ndërkaq pritën rezultatet e matematikës dhe vetëm brenda pak ditëve maturantët do të kenë në duart e tyre dhe rezultatet e lëndëve me zgjedhje.